Unë nuk e di se sa eksperiencë ka femrat, po, për këtë gjë, po ka shumë nga ne kanë provuar të gishtin e futur në byç, kur nuk e thënë as po, kur nuk e qënë i përgatitur, kur ka ardhur si surprizë, nuk e ka ditur nga të bindë, dhe se si ndjehet ajo lloj ndjenje që është, në më dhe nuk je relaksuar që të shiosh, pra, këtë ndjenje që të kurresh edhe tensionohesh. Kështu që kjo është ideja, pra, për të qenë në anën e të kesh një mendje të qetë, të rehatshme dhe pa stres dhe ta shijosh këtë eksperiencë para punës, pra, vjen tek pastrimi. Dhe është më së miri, pra, edhe partnerja që po themi partnerja ta marr këtë, pra, të jetë edhe ajo në tjetër e rehat me trupin e saj, po dhe partneri të di që të ketë sigurinë, pra, që partnerja është kujdesur për veten e saj. Meqenëse janë kjo kujdesi, kjo pastërtia, mundoni, e di tani që do moshani, mundoni që të depiloheni në atë zonë. Ajo zonë njihet që ka goxha, ka goxha qime, kështu që merrni një pasqyrë negocative fantastike, efektivisht, për të improvisuar këto lloj gjëre, çfarë nuk bëjmë gjithmonë, ka i qime që na mbetet dhe urrejmë veten për këtë, po nejse me pasqyrë me mjeshtra shikohemi, bëhemi, po dhe ju djem, mundohuni domethënë që të pastroheni dhe nuk është çështja vetëm estetike, okay, kuptoj, sepse shiko ka dhe njerëz që i pëlqejnë qimet ose që nuk e kanë problem që të kenë një gjë tillë, pra nuk është vetëm çështje estetike apo higjiene. Po është edhe, mendoj unë, është edhe një rritje në ndjesi, sepse është kontakti direkt skin me skin. Tani ju e dini domethënë që unë faktikisht jam në proces për laser, kështu që mendoj që nuk do vuaj më nga këto probleme, por brisku me një bris të vogël, është me kujdes të madh e realizoni misionin për bukurinë e Zotit, domethënë nuk ka asnjë problemi, depiloheni pa problem, po të doni pastaj të shkoni ke waxi, është akoma dhe më mirë. Për ne vajzat flas, po edhe meshkujt patjetër, domethënë un kam parë sallone shumë të mira në Shqipëri për waxing edhe kam qenë shumë e impresionuar domethënë nga kjo gjë. Ato rregullat i dini vet ju. Unë nuk përdor dot atë epilatorin, makinën e piluse nuk e përdor dot, më duket një dhimbje të mëshme, po shikoni thonë nga me çifri ka cakë nga natyra kur vjen puna për këtë gjëra. Kështu që për ata që e përdorin, bravo qoftë. Unë kam pirë një herë një shishe verë dhe mendova se isha e gatshme ta bëja, ka qenë gabimi më i mirë, më i tmerrshëm i jetës time, kështu që nuk e provoj më. Unë seriozisht me mendje të qetë besoj që ka qenë një nga torturat e 1800-së me sjetës ajo të tjeshin qimet me epilator, po nejse. Flasim tjetër gjë për këtë. Tjetra. Pra, pastërtia dhe ishte e para, pra, dhe higjiena, pra, në atë zonë, edhe tjetra ishte që të depilohemi. Tani, mbasi hoqëm qafe këto të dyja. Harova, kisha një kremi, gjitha s'ka gjë. Pasi hoqëm qafe këto të dyja nga kjo gjë, çfarë mund të bëjmë tjetër? E di çfarë mund të bëjmë tjetër? Ideja është domethënë këtu që një çofë çikta. Labino që një që nuk e kuptoj që është kjo. Nëjse, po i shofë për edhe një sy komentave. Tjetër, që mund të bëjmë? Tjetër për këtë, për të përgatitur për këtë gjë. Lubrifikantët janë fantastik për këtë gjë, për arsye se the wetter the better, thonë amerikanët. Sa më e lagur aq më mirë, plus që ka disa lloj krema se për lubrifikant që janë me shije shumë të mira. Dhe imagjino, domethënë, disi duket kjo gjëja, kur e bëj unë për shembull, më pëlqen që unë vdes për këtë just like me, zakonisht përdor lubrifikantin me original. Po prap ka një shije goxhat mirë pavarësisht se është original dhe nuk ka për qëllim që t'i japi shije, po është edhe diçka tjetër që është me arkokosi dhe ai është shumë i shijshëm. Kështu që ta lyreni pak anusin me të. Ke parasysh që jep komplet tjetër shije asaj, pra e bëni bootylicious atë gjën, e bëni me shije. Edhe është si puna atje, e ktheni partnerin në një sex chef. Kështu që edhe kjo është gjë Faleminderit. Të thënë që të gjithë njerëzit ndjehen rehat që ta vënë për shembull gojën atje. Edhe e kuptoj këtë gjë dhe është mëse normale. Këtu pra hyn ai diskutimi, domethënë edhe komunikimi mes çiftit. Po në rast se ndjeheni për këtë, unë si armit për shembull e kam këtë në mendjen time dhe çfarë bëj? Ajo që unë bëj, truku që unë përdor për këtë gjë kur dua që të luaj një lojë të tillë, përdor Dental Dam. Unë kam folur më përpara për Dental Dam. Megjithatë, janë disa
janë disa copa, nuk e di se sa të duken, vijnë dhe me shije të ndryshme. Kjo është njëra që vjen me shije, nuk e di se sa duket, vjen me shije rrupshi. Dhe është, kjo është me lateks, faktikisht, ka përbërje, kurse tjetra është pa shije dhe pa lateks, të janë preferuarit e mija, këtu i kam bler faktikisht në Amsterdam. Po, edhe online, sigurisht, unë dua të fuske, zakon jepshit, i kam shumë qef që të kem nga këto. Këto me shije, unë më pëlqejnë, po nuk më pëlqejnë lateksi, dhe jam shumë sensitive, kështu që preferoj që mos t'i përdor gjithmonë lateksi. Megjithatë, jam shumë të lezetshme për arsye sepse transmetohet temperatura, do ta tregoj, edhe mund të bësh çdo gjë që mund ta bësh edhe pa pasur atë, nuk kam ndonjë problem. Ja, si janë. Unë i kam treguar edhe më përpara. Më besoj do që ta bëjnë kamerë këtë gjë. Ka një fantastike faktikisht, është shumë e mirë. Edhe çdo gjë që bëhet me këtë. Gjithë një shmër jashtë. Se besoj do që e bëra live të gjë, po ideja e këta ishte do me bënë që kjo dental demi është shumë i lezeqëm edhe shumë komod për të mbajtur. Vihet me disë butt cheeks, me disë telave të byqës edhe mund të performohet qërë të duesh. E ti e mbajtë me dorës e jo, bëheni shumë kreativ me këta. Unë vdes për këto faktikisht edhe i përdorë shumë shpesh edhe në lojë atjera, për shumë lojë atresha më përqen të i përdorë. Për është të ditë sa herë për shumë ndodhin që mos ndihesh aq rehat me person të tretë, sido që t'jetë, domethënë është një masë mbrojtëse, nuk kalon asgjë pra asnjë lloj. Je i sigurt pra, nuk transmeton bakterie dhe nuk të transmetohen bakterie dhe probleme të tjera shëndetësore. Duhem të jemi sa më të shëndetshëm për këtë gjë. Kështu që në rast se nuk gjeni dental dam, nuk e di ja ka apo jo, më dua të thos praktikisht zakoni jepshit ky është tashin në shtator do të sjell. Prezervativët janë ata që mund t'i bënin shtëpi shumë kollaj. Këto, nuk e di, a ka klinika në Tiranë që ajapin edhe për falas, në bëse këto që meren me planifikimin e familjeve, po është shumë e thjeshtë, do me thënë, zgjerë një prezervativin, priti një inç, ose një inç, të që unë duhet a theme centimetra atë, priti një majën edhe në mes edhe bëhet një dental dam vetë. Keni këto dorashkët e doktorve, atë jam i lateks faktikisht, po në rast se keni një të tillë për shembull të pavërdorë se keni një pako të tillë për shembull dhe ato kthehen shumë kollaj, hiqini këto tre gishta, delini vetëm këto dy dhe çajini në mes dhe keni një gisht që mund të fusni gjuhën dhe gishtin tjetër mund ta përdorni për të lëvizur me gisht. Kështu që edhe kjo është një ide shumë e mirë, do ta bëj një herë faktikisht atë. Po siç është doreza, domethënë hiqni actually hiqni këto tre gishta, jo këto, lini vetëm këto të dy. Dhe këtu keni për gjuhën dhe këtu keni për gishtin. Pra, ndolini kështu këtë doreshka. Kështu që këto janë disa truke që të gjeni një gjë të tillë. Tani ok, hoqëm pastërtin, në ruajtjen, dental dam, çfarë të bëjmë? Si është teknika që të bëhet? Tani. E mira është domethënë që të fillohet nga dal. Ky është truku i gjithë kësaj gjëje.